Klodi Sinaj, kryeplaku i fshatit Gjorm, ndodhen këto me në komunikim drejt për drejt telefonik me studion e lajmeve të Report Televizion. Zoti Sinaj, mirë dita, ju përshëndes. Në pamje dhe në informacionet që ne kemi, shihet një situatë shumë e vështirë dhe agravuar. Çfarë të dhënash keni ju dhe çfarë situatë ka konkretisht në teren? Deri tani po vazhdojnë konstatë e janë fiksat dhe gjitha në gjitha një koterë, të gjitha janë drejt tikën së zjarët. Po punojnë me gjithë shkosët mëve, shteti. Dhe janë në punë të për deri tani. Edhe njërë të lutën, qëfar situatë e ka, se do të pyesje dhe si është në rrërë, po ka situatë të rezikshme? Dhe të papat pyesje, të fanë e shu, qëra të bjegura. Në bjegurë. Nëse... Alo? Po, ju dëgjoj po me pak vështirësi, qëfar situatë e kemi konkretisht? U të bjegurë një, po në rrëmë që në të për e primërë të. Ok, ka pak vështirësi, ne dëgjojmë kryeplakun e fshatit Gjorm, po pak vështirësi nuk mundën të kuptojmë. Të lutem, çfarë situate ka dhe sa forca po punojnë në teren pra për shuarjen e flakëve të zjarrit? Ka banesa që janë ndjekur, banesa që rrezikojnë, kanë një evakuim të banorëve, largim të banorëve? Vetë më lista janë ndjekur të vestanet, edhe disë banesa rrëtë e përqatë, për mashtida. Pra nuk ka banesa, vetë më lishte, kulota, për parcela toke, për më thoni? Bërë, dhe parcela u lishte, me uj. Banesa... Edhe paketit, të gjithë dhe ndjekura. Po të kuptoj, banesa nuk kemi të prekura. Se janë... Kështu nga të më rrëse përqat shpis, në brënda jo, në brënda shpis. Në bjohën. Po, si po punojnë në forësat? Në kemi parë ndërryrje nga ajri, sa helikopterë po punojnë dhe nga tereni, sa forësa ka ishë po punojnë edhe në teren, të lutëm, me informacionin që ju kene? Tani, kanarë dhe 2 helikopterë, dhe kanarë dhe zërgjështë të tërgjështë, dhe zërgjështë, dhe fshatra tjera, po pak më parë dëgjova që thati qka që si kur po shkojmë drejt lokalizë. Po atrojët e zjarrit drejt Gumenitës, fshatit Gumenitës. Po? Tani po përnu në mërë, që tu po nuk e zjarrit Gumenitës, po rëzojnë në prau Gumenitës, fshatit Gumenitës. Po në fshatin tuaj, gati është vëndë në kontrolë situata, këto po më thoni? Po, deri tani po vjetë në gjerë në kontrolë. Edhe po punojt për fshatin tjetër? Po, edhe punojt në fshatin tjetër. Dhe këtu po punojnë, po dhe antikralë, po punojnë në fshatin tjetër. E, kuptoj. Okej, për mirë, zoti Sinaj, të falenderoj për këtë komunikim dhe shkosim shumë... Faleminderit, ju falenderoj dhe juve. Qofshi mirë, mirëpafshim. Faleminderit, shpresojmë shumë që situata të jetë drejt përmirësimit.